Një nga ngjarjet që më kalan në Brest, madhe në Burg, mua dhe gjithë Burgu, ishte kur u dënu me vdekje Gjep Picali. Bashkë me këte ishte edhe një Mehmet Spahiu. Këti Mehmet Spahiu t'i vishin ndima edhe mirë po këto dënumit me vdekje shikoshin kur vinte Hoxha, këtë drejtëria do më thanë që ato tashi do t'i mershin. Edhe këj i thot, Gjepi i thot, o Mehmet, thot, hajde t'ham, thot, që të shkojmë të ngopun. Thot, mu, thot, nuk më shkojmë dhe buka, thot. A i hangri, tak, tak, si kur, po shkojmë dhe ndarësë. Edhe, erdhen, thot, mu më morën dhe më futën këtu në pjesën e të burgosëve, kërsa te e morën, edhe e hypën në maqinë. Kur hypin maqinë, u mbështet aty, edhe filloj të uknu. Për pa vdek nuk qenë ka qajre, së po mbyllën sytë e mi. Besoj që gjithë Burgu, qante me dënesa, gjithse kusht mund të ditën pëngjere, s'pyti ma edhe nga policia që mos të duknin pëngjere. Edhe kështu, ikun Gjep Picali, vetëm thonë të o shok, ma merë mi hakun. Gjep Picali kishte që një ratisë në kohën e Italisë. Edhe kur dolen të qetat, Gjep Picali ishte me Muslim Pezën. E kur erdi i matë, a i hiku nga Muslim Peza, erdi e u bashku me qetën e bapstim, kështu që unë e njifësha dhe para se sa të binte në Burgë.